punonte në policinë rajonale të Pejës. Mirë po rështeri tashme i suspenduar, Senad Hamzeq është dërguar në mbajtje për një vepër që ligji nuk e lejon. Rështeri në fjalë i cili ishte punëtori policisë rajonale në Pejë dyshohet se ka sulmuar fizikisht një zyrtare policore. Gjithë kjo dyshohet se ka ndodhur jashtë orarit zyrtar. E tek gjithë kjo ngjarje të shtatë mëson se kishte ardhur si rezultati motiveve personale në mes dy palve. Hetuesit e Inspektoratit Policor të Kosovës kanë arrestuar Hamziqin me dyshimin se i njëjti ka kryer veprën penale lëndim i rënë trupor dhe kanosje. Pas këtyre veprimeve hetimore zyrtarit policor me vendim të prokurorit, i është caktuar masa e ndalimit për 48 orë. Pjestarit e IPK-s kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe në koordinim me prokurorin kujdestar, kanë ndërmarrë disa veprime hetimore kurse viktima, zyrtare policore, është dërguar për trajtim mjekësor. Në anën tjetër, zëdhënësi i prokurorisë themelore të Pejës ka bërë të ditur se prokurori tashmë ka kërkuar zgjatjen e masës së paraburgimit. Lidhur me këtë çështje penale, prokurori i shtetit brenda afatit ligjor do të bëjë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit ndaj të pandehurit në gjykatën kompetente në kozgjatje prej 30 ditësh. Hetuesit e IPK-s pritet të ndërmarrin edhe veprimet e tjera hetimore, drejt ndriçimit të gjitha rrethanave të këtij rasti.